Igon të ditën në ftohta kam shtymi që ikon. Emë në zhjithë shumë. Në kjo javë ishte ashtu, pasaj e në ditën rrëtë, kemi pasaj në rrëtë një të predit tjera të ftohta, po... Ma e kisha ikon. Ditëve që e mirë. Ha? Pak në ato, se ditëve që e mirë. Në ato dhe shimi si sa mume, po të njerë. Me po të njerë. Brezi ujë morë qa s'ka pa, bore, gjonë. Në atyra. Sa di borë në Facebook, sa di shimë Facebook. I dhe mund këtyre, përqa ju lagë makina, u prish makina. Më kalohë që vërë një akë. Më ka arta ujë ke rota. Po një ujë do këlloj. Një akë, më kalohë që vërë një akë. Si kanë qenë të ditë. Ka qenë në shtëpi kulturë atë. Kishte shtëpi kulturë, kishte aktivitete. E si toshte çunë se si bi klarinetës? Ja, më shumë se ajo ndonjë valë. Ja, më shumë se ajo ndonjë. Atëherë me pak po ishte më të mbledh. Roboni më shumë për njëjtë. Tonë fermë. Ishte në afër vetate. Ju përmendë të prezantoni detyrimin se zoti shtëpisë. Ai çik klarinetisti i fermës vjetë gjithë shtëpisë. Po ju. Donjë bën dorën dhe ky është grupi që instalon gjithë kontenire. Ne di u çon edhe gota. Bashkë me Bedriun do shohim çik kënaqë në shtëpia tjetër. Si jeni? Ka fëmijë vllaj. Si jeni zemra? Mirë. Ti vjen atë kurorën sot e kokës, të na vini vetë për mua. Po, pas e dorën e fort. Liriani dhe goca vogël. Ambra. Zë kemi zë dojtën po shirë të shokën të që ndodhë. Bedriu e ka bërë të shpinë në një shtokën fermës atyre. Po që ko që janë ato kolonat e hardive. Dhe me thënë nuk ka pas. Asë të një... Me kolonat e hardive ka qenë e gjithë shpia. Kështu që në datë 21 mori kolpo dhe pasaj në datë 26 ra... Me kolonat e hardive e bone shpinë. Po që bone? Bone... Grot, në fut. Po që du bo grot në teme. Shë që më rëjtë i zoni. Po është shpinë artisti, si kërë një artisti. Po prapo e ke bo shpinë dhe mund si artist. I ke rakë kërë i netë dhe ngrejt shpia më kom. Nga shpia vjetër ka ngellë vetëm kjo pjesë që ka qenë në nivelin. Pra po të shokë është të jemi gjithë në rëpirë dhe toka vetë ka erozion. Për mbak nga e gardi aty. Edhe kanë gjelë vetëm këto dy dhoma që me atë pesh atë skuto të farë, përmbajnë vetëm me këto dy trarët. Kështu që me Bedriun rënë dakord, nesër ka një takim me Narën, do të shikojmë nëse i konvenon para fabrikatit dy kaqë që keni por si tju, për familjës janë dy korora, pra është dhe djali, do zbatojmë atë dëshirë. Nëse i konvenon që Narën dhe Roni ka dhe në bi 110 lejë, nga këto që keni thënë ju administratorë. Jo, jo, të rëzojmë këtë dhe një donator themele dhe një donator, pra ja kemi lënë dorë Bedriut si do. Po për dimrin kemi një kuzhinë në kontenerë që do shkojmë tani. Do të bëjmë një çështje se duhet në mes rrugës. Kjo nuk është çështje para fabrikati apo tullash. Kjo është çështje që të kemi shtëpi më të mira, që të kemi shtëpi më të forta, që të kemi shtëpi antisismike dhe ato që ne do të ngrem i kanë gjithë parametra. Janë shumë komode. I përdor Amerika, do dhe janë amerikanët që i përdorin. I përdor Gjermania, i përdorin vendet tjera, kështu që nuk duhet me pas idenë që po u bë me llaçë me tulla është më e fortë. Çfarë? Si të jetë më e mirë? Pa, do t'ja tregojmë nëse modelin dhe Bedri, e shoqëron për ministrin këtu.
Hajde, nisi erdem shpiton. Nisi erdem shpiton. Mirë se qe. Ja u lutem me kërkesë. Më mirë po ajo. O mos u mërzit se do ta ka vërzejmë këtë situatë. Mos u mërzit. Se ju falim ne, që ne kujtoni, ne qajnë në ne. Ullu, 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 dhe pa më nërkë, se në regullim, unë ullu që ditë. Dhe ne qajnë në halë në ju. Në të ju pusim si kjerë, për vëllaj i halët më obashë, i qajnë mos i dhe që tjetë. Për që si kjerë, unë... Për të shi... Hajde, më hajde, hajde, ullu. Zdo dhe shpisë, ku vërë. Ullu, jemi punon tek lokali që po shkenari, punon në kamarier, kështu që edhe ma familjen e ka, se zdojnë edhe më u largu nga në shpia. Kjo është vetëm i zgjidhje provizore, pra kryeministri na la i porosi që ku ka fëmijë të vegjël, që çadra nuk është komode, ne kemi porosi këto kontenierët. Zotëri mirë se kemi 200, pra familjet realisht që kanë fëmijë të vegjël dhe që nuk kanë një plan B, ke një afërt. Ndërkohë kemi filluar me porositë të kryeministrit edhe pastrime këtyre territoreve ku janë lagjet e reja. Po ti që janë toktate dhe jetë tashmë në lagje të urbanizuar, do ta sjellim shtëpin këtu, siç porositë e kryeministrit. Ndërkohë që për tjerët do t'i grupojmë, për shembull Baldush ku më thënë që ke vllajën, atë kemi gjetur tokë zotë kryeministri dhe ato 50 familje më mirë me i sjell me vend sesa një në Mustafa Koçë, një në fshat tjetër. Jo, po këtu s'është rasti, se këtu janë bashkë, kështu që këtu thjesht në këto raste, domthonë rindërtohet shtëpia aty ku ka qenë. Kurse në raste të tjera do t'i bëjmë bashkë, nuk do t'i pyesim shumë në kuptimin e mirë të fjalës, sepse është e mirë e tyre, edhe patjetër që do kenë shumë më tepër kushte të mira, do jenë më afër me njëri tjetrin, po jo thjesht për njëri tjetrin, po më afër me shërbimet, më afër me qerdhen, më afër me kopshtin, më afër me shkollën, më afër me qendrën shëndetësore, edhe jo nisu nga maja marit atje për të matë tensionin poshtë, apo kur ka nevoj për një urgjensë, lartë qoftë do të vi urgjensa dhe i majt marit, kurse aty e ke afër, apo fëmija i ke eja mjesë dhe mas dite për të shku në shkollë e për të këtë nga shkolla, ndërkohë që jo, toka atje i mbetet ati që e ka, është tokë bujësore, fermë, e vogël, me bakti e tjere tjere, le të shkoj i zoti punës të apunoj e të kthehet në shpi. Jo të shkoj gjithë shpia rrugve, se aty do rrinë baktit dhe majnë lidhë gjithë shpinë. Plus pas taj që kryohen dhe këto format e tjera, që më lidhen familjet, paguj një qoban, paguj një shumë, por nuk mund tjetë historia. Si do rrinë dhurat ata? Që sot kërmis nuk më intereson shumë, nuk më intereson pjesa juaj, kështu që këtë do ta bëjmë. Ne po ecim shumë shpejt me punët, edhe besoj që fillim pranverës, domethënë fundi marsit, fillimi prillit, me kismet, me ndihmën e Zotit, tani do gjë se kemi në dorë, po të që kemi në dorë i kemi, të fillojmë të montojmë shpejt e reja. Për gotë për qënë? Hapë më da. Kjo është për vetimune? Kjo është për të voglën fare? Ajo është për princeshë. Ha, tani qeshe dani, se kur më pej paduratën, më pej që i shtremët. Urdo. Kjo është për ty. Havi një shpirti shokën që ka të. Sa vjeshës? Bazojnë me jetë me shëndet, i keni me jetë me shëndet, ka ke nëmoj? Kani me jetë. Ju do që e gëzoshi. Ma të e bërë aki dhe shti se jemi në punë, o... Pa e mjerë, sa më tomi në punë, në një dhe një aki dhe të pindë shi. Në shkatoha me të një aki, me të katunarë të tironës, nuk e kemi një aki në të mjerë. Në dimë me bërë aki, ne. Në fond drejt. Dhe ju e ka dhe shpirë e ti. Thoshte një... Miki... Babës tim, dhe pas, thoshte... Merakine i ta ishte andej nga jugu, thoshte merakine t'i azve, ne andej lajmë gjama. Në duhi me tje.
A gjuj nuk është kur. Dhe jeri nga bo dhe e të një vetë gjambo. E, normal, normal. A tira në të vetë në gjithë gjithë gjithë? Unë si katonarë që jam nga Tirana, mund t'i bira kisë tonë. A pra? E, se nuk kërë parë gjukohë. E pa, e pa. Javim dhe t'longu në frutave t'i jërë, se këta... Ne e Tirana si pe pibre t'i, se t'i jashtë po t'i t'i. Po që po pim t'i jërë? Jo, pe pibre t'i, ma jo si ne. Jo, mere këta, jo, lutëm, mere këta, mere këta se ke t'u shërbyj gjithë jetën të shërbej dhe unë i herë t'u ullu, ullu. Mere jetë, t'u shërbyj gjithë jetën të shërbej dhe unë t'u i herë. Zonë, kur në, këte ma e muti i ujë, hajde. U, kemi dhe qune vogël. Ijep edhe këta, së kam përkë. Në më qëpë që... Po jepë këta të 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 Bukur. E më ti e dollon karotet i ti, unë do. Ja ti dollon karotet, do të rritë. Do të rritë. Zuar me vitamina. Zuar... Ashtu të zoti u mori, se ti në ditë këshia që kemi u mori. Vazhdo i bi asaj, vazhdo i bi që kësaj më rofu, se përdo? I bi që ka? Ku e ke? Ke ku? Ku e ke? Do të ke baje ka mu? Ku? Je thashme, je thashme, pyta pare se t'vije. Kam gjon ke vlajta se nuk e merte zanatin qunë. Thu e kërmiz, pëse merte zanatin qunë? Që më the mu? Zanatin me mori se atë zanat vjegjish. Kushe thoshte? Kuj bardi këtu. Ja, mono zot. Mi gjitha te ujdojra, mirë dhe zanat vjegjish, s'kam qenjë që? Mono zot. Pa tu dhe buris. Gjithërë të se ne bëjmë humor, bëjmë shakapë. Edhe ta robë njënë si gjithë tjerë. Po këtu të pak të këshu ftotë së është... Ja, ja, falemnejtë shumë, shumë falemnejtë. Por të kalu këtë moment në vështirë. Drejtë është. Shumë shpejt do të... None, shumë shpejt do të hymë në shpinë e re. Ti beso dhe kontrolo. Jo, kemi besim. Ajo, qëka, gratë. Besojnë dhe kontrolojnë. Dakor? Ne burrat ose kontrolojmë dhe e afusin kot, ose vetëm besojmë dhe e afusin dhe kot. Dhe gralën beso, kontrolojnë. Pra ne janë më të forta se ne ato. Burri e... I ke pati që rojnë më shumë se ne ato, i ke pati e për. Kama se ka herë nuk rënë, ja. Gratë dhe më shumë se burrë. Pa normal, ashtë. Si është ne ato të tani. E ne... Logikë e shumë, t'i ki pare grus, pot. E ne unë kanë të shirë. Ma i notin mas? Ja, ja. Risi jeti apo jo? Jo, jo, s'ma i notin. Po, t'u s'ka klarinet që t'bote rëmonë pas t'i. A, bravo. Që ne, nuk, pëspare për një zbun, për dhe, ose gratë e qisën dhe të të. Këtu ju frynë erë ju ka shumë? Frynë erë. Edhe ati ke mundë, erë e mundë kjo. Frynë erë. Në rrëndë të cajnë ato filisa dhe tu. Ajde, dojmë bjellim ka. Filon së tina të shumë bjellës. Ajde, no. Padëm shumë dëme me studim për tëtë. Me qindra për. Në gjatë e rrëku për. Të pak të më patëm... Milishim më trasha drejë. Milishim më trasha drejë. Lam goje. Shumë falim derit. Bedrit, do bëjmë një fotografi që e kishtë me qef që të bëjmë një fotografi të gjithë. Edhe Lirane dhe Nusja edhe mund. Ta kemi këshu edhe kur të shkëve shpjareta dhe e ma dyre. Foto, foto nga... Ajde artistu për parë. Foto, foto nga campingu i të tyrum. Ajde nome. Ajde nome. Kjo është gjitha toka ju, e? Po. Kanë dhe vreshtin në poshë, që prandaj i kombinon më mirë të arithin shmi. Mirë pafshim, mos kruni, mos u lodhni, kino. Mirë pafshim. Zemra vogël, ha, ta shim do ta shim. Do se cola, se cola dhuratën. Mirë pafshim, pjesh mirë. Kingo, qiko ke ja koma në kobe mësu që klej në edhem, gjo mu. A, në qikë. Po, jë themë. Kryetar, donë edhe grupi një foto, me që kanë të moshën. Futën e aty në mes të dyvet. A, bro, kemi qikë simetri. Afro unë i qikës, mblidhën i qikë. Mblidhën i qikë, a, është. Ajo goca thotë për i dit ta e kemi pas rekordin e kësaj, da një do qëjmë 3 orë. Montimin. Një jemi? Respekt dhe. Fácil, é feio.